Erdhi nga Londra në Shqipëri kinse për ta vizituar veriu në Shqipëris, tropojen bashkë me disa gazetar. E në fakt, Indrit Cara, i njohur si ushtar Kavaja, i ishte bashkuar radhve të ushtrisë qlirimtare të Kosovës. Kështu nis rëfimin babai i tij Lulzimi, i cili mes tjera shta se Indriti nuk ishte vetëm djali i tij, por i gjithë Kosovës. Ndjekim kronikën realizuar në Kavaj nga gazetarja Valmira Halimi me rastin e 22 vjetorit të rënjes dëshmorit të Indrit Carës. 8 vjet pa e parë të birin e tyre që kishte migruar në Angli, prindrit ishin plot shpresë që do ta shohin atë. Atë e pan, jo në shtëpi, po në radhat e ushtrisë qlirimtare të Kosovës, sepse Indrit Cara, i njohur si ushtar Kavaja, po ndiqte hapat e të parëve të tij për liri, pavarësi dhe çështje kombëtare. Lulzim Cara, babai i heroit kombëtar Indrit Cara, rrëfen ekskluzivisht për RTK-n momentin kur ai kishte ardhur pas 8 viteve në shtëpi, ditën e largimit nga shtëpia për t'ju bashkuar OÇK-s. Por që këta nuk kishin dieni, por edhe momentin kur e morën lajmin e këpshëm, se biri i tyre ishte vrarë në luftën e Kosovës. Atë natë ka arë Indrit në shtëpi. Për neve atë natë ishte një gëzim i madh, se mas 8 vjetë është vite djali nga jashtë. Kështu që edhe nisi një farë gëzimi, një farë nga zlimi, por unë e pyesë rastisht, o birë, thashë. Ti thosh që ke arë sot është pa pitëm. Pse kështu? Më thonë kom arë thonë pashtë me dhame. Tre gazetarë thonë, të banë, edhe dhe shkojmë të fisët e veriut për të mërë të dhënë një informacion. Nuk të shkojmë menja një vështë përse përshkote, ku? Kishte qenë djali tjetër i tyre, Dorjani, i cili më 1 prill të vitit 1999, ua kishte dhënë lajmin se Indriti kishte rënë heroikisht në luftën e Kosovës. Lajmi ka ardhi pa pritur, ishte data 1 prill, vitit 99, vjen nga djali në Londra. Për neve ishte diçka tronditse, sepse nuk e pritshim. E dijem që kishte shku si për këthys gjoja gazetarë në drejtim fisëve të veriut, por kur a morëm lajmi që ky ka radhë, më gjithë men ishim të tronditë, të preku shpirtërisë dhe moralisht. Por Lulzim Cara thot se Indrit Cara nuk është vetëm djali i tij, ai është i tërë popullit shqiptar. Indriti nuk është vetëm i Kavajës, po është edhe i Tiranës dhe bash edhe Kosovës dhe bash Shqipërisë. Lufta e Kosovës nuk është vetëm lufta e Kosovës, po është lufta e gjithë shqiptarizmit, po morën pjesë gjithë djemtar, nga të katër anët e fizën nga Maqedonia, Shqipëria, Malizia dhe nga Çamria. Por 22 vite pas rënjes së Indrit Carës, krerët e ushtrisë qlirimtare të Kosovës po gjykohen në Hagë, nën pretendimin se kanë kryer krime lufte. E për këtë Lulzim Cara thot se ata duhet të lirohen dhe të gjithë duhet të bashkohen. Unë këtë e shoh diçka për anën tonë negative, sepse të dënohen ish luftëtarët e ushtrisë ka sidomos drejtuesit të drejtojnë ushtrinë. Kjo është diçka e rëndë, por kjo kërkon ka dëshmëri, kërkon vetë mohim, kërkon solidaritet që edhe vetë njerëzit, sidomos ande nga Kosova, ish luftëtarët e OÇK-s, do të jenë shumë kompakt, shumë të afërt njëri me tjetrin, që ato njerëz që janë dërguar atje do të lirohen. Indrit Cara, i njohur si ushtar Kavaja, ishte vrarë nga forcat serbe më 21 mars të vitit 1999 në majën e Gallushës.